dhe mbase, dhe mbase Arianto, unë ta jam siguri. Bolla që bolla, po shosë po flet, ore, ore, do të kapin shpulla, do të kapin, po të them, do të kapin shpulla, po të them. Qa për ndërhin që, qa për ndërhin? Quna! Qa për ndërhin? I kuj që për ndërhin? Quna! Pa librin e What the f***? Kruj me f***? Masa f***? Bolla, bolla! Jo, në më do të Wow. Çetso. Jo, jo, hajde fort, hajde. Do dal. Po ka gjithkohën që flet, po vetë futet, më e futet, ai kujton që është bokallat. Ai kujton që po vjen me bok, po vjen Po mos se reago, burse e del kesh aji. Unë po të gjoj ty, unë po të gjoj ty më vërtet vesh aji këtu. Si do të gjoj në ty, Arian? Kuj mu si më të gjoj në ty? Arian, jemi 20 veta, ku të e përtasin, vete tani Po du të ambajnë vetën, jo të foli, jo të foli gjithë në gjoj. Po kemi të rdini që po i thonë pusho, pusho ati, mës po pushon. Fatjo ne jemi mësuar shpesh me debate në studio, absolutisht që debate ndodhin, ndërhyrje ka tek njëri tjetri, po pse duhet kalonte në këto tone të ashpra? Jo, pat vetë tendencën dhe provokimin që më bëri djalin fjalë. Ideja është unë kam vetëm diçka të them, jo kundrejt ati, po kundrejt publikut, sepse realisht i irritova shumë. Kërkoj një falje, ndoshta u bën si, u bën normale këto, kërkoj falje, bëj, po e kërkoj realisht me zëmër këtë pjesë, sepse Nuk kemi artu për të bërë shere, asë për ndarë tokat me njëri tjetin, por nuk mundet të provokoj njëri në të i matë kap me dacka. Që që unë kërkoj thjesh një ndjes, edhe i them faliminderit Arianit, se shopjonist shumë i mirë, që më lavdëroj për sisha këtu, faliminderit shumë. Përshëndetje, Bora. Do t'i bëjmë si Fationit, Fation, kush pa i pari? Ti apo Arioni? A i, mua. A i pa i pari? Nuk e pa, shiko qik, ja të them diqka, Arian. Kur po diskutoja me Ervinin, diçka, unë bëra sikur se dëgjova, më thama mos më çoni më fytyrën, mos çoni më duart, ne po flisim po diskutoni. Unë pra bëra sikur se dëgjova se nuk doja të vazhdonte debati. Ndërkohë që unë jap një mendim, unë se kisha konkretisht me Arionin, unë i thash tes që se ma kërkuat, ma kërkuat mendimin, dhe unë dhash mendimin tim që as nuk ishte lidhje me atë, i thash që shiko, një njeri niset na paraqitja si fillim. Dakor, ti Fationi i the gjëra, po i përsëritë aq shumë. Unë e vlerësoj ka i gjetën e Arioni, për mua ishte vendosur pak në bankën e të akuzuarve, unë e thash edhe këtë gjë kur si ishte ti. Unë si drejtova fare atje. Më than dhe që ndoshta bëra gabim që e thash që nuk ishte ti dhe po e them prap tani që edhe ti. Arioni ishte në bankën e të akuzuarve këtu në një farë mënyrë nga mua, nga Tea, nga Ana në një situatë të koklavitur, të ndërlikuar dhe të kokolepsur që s'po e gjënim dot asnjëri filli se ku ishte. Dhe ti dhe mendimin tënd. Por kur ai përpiqet të sqaroj dhe të shfaqësohej më tepër se të sqaroj, sepse shfaqësimi është një përgjegjësi emocionale. Është një fakt që njeriu e bën në një farë mënyrë ndoshta dhe të reagojë dhe të dalë jashtë vetes. Po ti çpun kishe? Mbasi the mendimin tënd në lidhje me Arionin dhe me situatën. Ti çpun kishe që do e zgjasë aq shumë? Sepse ti nuk e zgjat afare, ore. Unë nuk kam zgjatur as gjë aty. Ti s'e ke parë. Po ti po e zgjasë aq shumë gjë Arionin, ore. Ti shumë mirë që ke sepse ai po të thoshte ta ndërprisje fjalën dhe ti u nervozove sepse nuk mund të flisje më. Nuk u nervozova unë, ore, isha shumë i qetë. Të them diçka, se ndoshta ka arritur momenti që të ta them. Ma thuaj. Ti je, nuk e vën dyshim fare mirësinë tënde si djalë. Po e thash edhe këtu, ke një problem me qytetarinë, ke një problem me sjelljen dhe ke një problem me pjekurinë tënde. Duhet të përpiqesh të frenosh impulset e tua. Mos na vësh tu në situata të sqarojmë këto zënka banale me Arionin, ashtu siç ishte zënka me Beartin, kush ishte i pari dhe kush pa i pari dhe kush pa i dyti, dhe unë Kastilet bëra një batutë tani po se kape se kush pa i pari dhe kush është Luani dhe kush është Tigri, të lutem. Hajde diskutojmë për disa gjëra më të bukura, ashtu siç të takon dhe ti dhe ditë i bësh mirë kur të do qefi, po ki parasysh kontrollo veten. Përdor një autokontrol se do duhet të jetë më shumë se sa në emision. Mirë, të bëj një pyetje? Nëse dikush do të thosh dhe ty intencionuar
ulu aty se do jo ulu aty riur se do të kap me pllëma. Çfarë do bëj? Po çon si ka ofation se un po merrni. Unë po bëj një pyetje, Arjan, të lutem. Prap tani kthehemi tek ajo kush pa i pari. Dakor, dhe ai mund të bëj, po ishte një situatë. Unë diet që jam tik gjatë jetës, nuk kem burr të pijes, i provokuar nga të gjithë ne, nga unë. Unë di shumë mirë apo e kritikoj. Ai ishte në një situatë emotive, nuk jam mirë. Ti shkishe në atë situatë, kam gabimet e mia dhe i pranoj gabimet e mia. Nuk dua të gjej fajtorin në situatën tuaj, absolutisht për mua, nëse do jap mendimin tim personal, jeni të dy fajtorë, edhe ti Absolutisht. Unë e pranova, po trish. Këto skena, këto situata, kaq të shënduara janë të patolerueshme. Nesër do merret një vendim përfundimtar nëse do të ketë një mas për ty apo për Arionin, edhe me këtë që bëri Arioni sot me zgjedhjen e tij për mos u bashkuar programit, absolutisht që nesër do të ketë një vendim për të dy ju lidhur me këtë situatë.